Zonja e zotri, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët edhe sonte në emisionin Shkruaje në Akull. 2 javë emisionin nuk u bë, arsye që nuk u bë ishte në respekt të 51 viktimave të tërmetit, në respekt të gjithë atyre që ndelen pa shtëpi, që humbën të afërmit, që humbën pasurinë e gjithë jetës tyre, në respekt të gjithëve. Menduam që do ishte me drejt që mos bënim emision për këto 2 javë të kaluara. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Ju përshëndes gjithëve, emisioni rikthehet tashmë, paksa lehtë me humorin sepse nuk na duket përshtatshme. Duhet të themi diçka përpara se ta fillojmë emisionin. Më duket se kemi hypur paksa gomarit së prapthi ne shqiptarët. Pse Ismet? Po i kemi hypur së prapthi sepse këto ditë të fundit dolën ca klasifikime tjera. Nëse e vëre, doli që për arsimin, për shembull, kishim humbur disa vende, në 68 shtete ne ishim të 51, 52. Po pse ne tek Barsaleta që ishte shqiptari, francezi dhe italiani ne dalim gjithmonë të parët. Te Barsaleta? Po është i vetmi vend ku do të fundin renditje. Vetëm atje. Vazhdojmë të rrim atje dhe të fitojmë për sa i përket humorit, se madje janë shtuar humoristat në Shqipëri. Janë shtuar? Po patjetër që janë shtuar humoristat. Këta që mbarojnë Akademinë e Arteve, Bravo, eksakt. Madje janë rritur cilësisht. Janë bërë të mirë. Edhe nga ana sasiore, janë bërë më të mëdhej. Ata që bëjnë humor. Janë zgjatura? Janë më të gjatë ata që bëjnë. Lidhje ka humori me zgjatjen e Ismet, se s'po të marr vesh. Bum pyet. Po të digja unë? Po jo vëlla mos më pyet mua, pyet kryeministrin, ai bën humor më shumë se. Ai do të thonë, dëgjoj. Në përgjithësi kush mbaron në Akademinë e Arteve, mëson disa gjëra. Kush është, për shembull, e keni parasysh kantorin e madh Frederik Ndoci? Po. Ka mbaruar për aktor. I papare. Po këndon në mënyrë të përsosur. Pra do të thonë, edhe pse ka mbaruar për aktor, ditë bëj edhe një art tjetër që është të kënduarit. Kupton? Edhe Rita Ndoci e motra ka mbaruar për aktore, ka kënduar në mënyrë të përsosur. Po ashtu Nertila Koka ka mbaruar për aktore, ka kënduar shumë mirë. Po jo të gjitha Ismet. Urdhë? Jo të gjitha Ismet. Po jam për shembull, ka mbaruar është një aktor i Portokallis. Flor Binaj, Flor Binaj. Polici i Portokallis, ka mbaruar për pikturë. Po është një aktor humori shumë i mirë. Po jo të gjitha Ismet. Dirama ka mbaruar për pikturë. Po është një aktor humori shumë i mirë. A kupton? Politikane, jo aktore. Si? Edi Rama është politikane, jo aktore. Qa thua? Pari se them, unë them se e njohin njerëzit. Do thanë se e njohin qytetarë. Po pse, se është kryeministra je? Kryeministra është, po ma shumë merret me aktrim, do të thanë me gallat, me bën njerëzit me qesh, me humor. Mirë e ke di. Ore, pse se fillojmë nga ky materiali i tretë ne, se më pëlqen më shumë. Sa fillojmë emisionin? Mos ta fillojmë nga i pari. Nga materiali i tretë. Fillohet duke falendëruar sponsorat. Sponsorin ton Upcom, që më mund realizimin e Shkruajnë në Akull, Uendaj Pizza, që duhet pikuj për para, edhe unë edhe ti. Dua me vaj, dua. Apo në këto ditë që s'ka dhe ujë, si duhet ujë. Ta falenderojmë shumë, që ka njerëz që po vujnë, edhe për ujë. Si që ka njerëz që po rrinë në ujë, në çadra, në dysheke direkt në ujë. Përgjësie jashtëzakonshme, unë spari duhet falenderoj të gjithë shqiptarët që janë gjetur bashkombasve të tyre në këto ditë vështira. Bravo. Ndihma nga gjithë bota. Gjithashtu duhet falenderoj edhe ata të tuaj, që s'ka kishin as botë. Solidarizimi pa fare. Solidarizimi jashtëzakonshëm nga tuaj. Dhe falenderoj për tyre se po se për ne do ishin duke vazhduar duke gërmuar me dur. Me duar. Do ishim të ditë e para akoma. Me që kanë më në duar, ishte çmenuri, domethënë, në ato orët e para, në ato 8 orëshin e para, ishte ngjarje e jashtëzakonshme, nuk e di si e ke përjetu. Çka ka ti banon ti marr? Në të katërtin e vëlla, në të katërtin. Si ndjeve atë 30 sekondësh? Po prisja të më binde tavani në kokë, ç'a të bëj? Si gjithë, domethënë. Duhet të mirë kuptojmë edhe ata që morën familjet edhe ikën larg, dikush në Korçë, po Korça dhe po Gradeci për shembull, ishin plot. Vlora. S'kishte vend në hotele. Morë Vlora pak se thonin qytet bregdetare, sikur si edhe atje ishte plot. Kishte plot Ismet. Edhe unë atje vajta. Megjithatë, një solidarizim i jashtëzakonshëm vullnetar. Jo gjithmonë vullnetar. Sepse
Kishte edhe me detyrim. Vullnetar me detyrime? Po për shembull ka fjalë, llafe, ne thashë me gji jemi, Ore mos fol shumë ere, se të fusin në burrit ata tani. Po jo, unë kur flas për fjalët e tjerëve, do të them kush ka thënë fjalët. Do nxjerr edhe faktet e provat, unë vetë me gojën time, s'më bën sepse kryeministri tha me datën 19, do të domethënë, shpifja thashë të dënueshme në çdo moment. Bravo, shumë mirë bëri. Por mas datës 19 dhjetor, në raste të jashtëzakonshme, si është emergjenca, kështu gjanash, duhet edhe më dënueshme dhe madje ai tha që e di që qarkulloi një lajm e pyetën për ministrin e arsimit, e pyetën gazetarët. Unë kam detyruar tha mësues edhe policë më dhan kontribut. Jo tha s'është e vërtet. Po ashtu tha edhe kryeministri, s'është e vërtet. Po s'ka qenë e vërtetë. Ata ndjekim te kryeministri, unë kam prirje të besoj më kryeministri. Po s'ka qenë e vërtetë, po ka thënë kryeministri. Ta dëgjojmë më kryeministrin, ta dëgjojmë. Ja. Refuzoj komplet atë shpifjen tjetër që me pas kemi detyruar gjithë punonjësit t'japin lek nga rroga se s'kemi lek për rindërtimin. Kjo është e pavërtet. Asgjë nuk është bërë në mënyrë detyruese, të gjithë kanë qenë të ftuar të japin kontribut vullnetar. Dakor, jam I prioriti besoj kryeministri që edhe unë. S'është bërë, por aty dikush e saboton valla. Ku? E di ishte një shprehje dikur thotë Palvata. Patë pyet Palvatën dikur se dëgjoj, unë në veri s'dim gjë, se çfarë mund të ketë bërë Mehmeti atje poshta se unë në veri nuk dim gjë. Edhe ky dikush ja bën atje se ka dalë një shkresë zyrtare, more. Zyrtare fare? Po me firme me vull, more. Jo, Ismet, jo. Po jam është një shkresë zyrtare tash se unë se di ku shpim. Ore, kush është ai valla? Ja shikoj urdhra, vendim thot. Lexojeni vetë ju lutem. Ky është vendim. Një shkresë I thot policëve që duhet t'japin, e sa duhet t'japin, është me firme, ja dhe pjesë e dytë të shkresës? E keni pjesën e dytë të shkresës? A e keni pjesën e dytë të shkresës? Nuk e keni. Okej, duhet ta kishit aty se është dhe firma dhe vula. Ismet, po mirë. Urdhër thot, urdhër megjithatë, kryeministri thot që nuk ka patur urdhër. Ore lejohen këto gjëra me ligj? Unë nuk e di, jo këtë fut ti edhe kur ke fakte prova, shumë më është kjo shkresa. Shpifje thot kush burr. E pra. Ore po kur shpifin vetë ata, pse s'vjen në burrë? Nuk e di, sot ka filluar punë këtu po sot. Ja mirë. Policia Ançela. Hajde me kemën e mbarë. Hajde me kemën e mbarë si. Mbase fut në një burrë. Do të filloj për atyre të mëdhenjve që shpifin Allah, se ne të vesh letë edhe po shpifim, çfarë do shpifim. Nuk prishim për ne, pa det. A di pse? Ne nuk duam vota, prandaj nuk shpifim. Nuk përfitojmë gjë nga njerëzit, prandaj nuk shpifim. Atyre që I duhen votat, atyre që I duhen leku I madh. Atje ta kërkojnë shpifjen, po ne se nuk e di, a janë përjashtuar me ligj këto të mëdhenj kur shpifin më dha. Digjaune se këta se marrësh, nuk e marrësh. Ta di bie të dënohen njësoj si me vrasje. Okej, pra pato dokumentin. Me gjëra. Mor ta bëj pyetje që dalim pak nga kja. Bema. E ke idenë e hartës së Europës së Bashkuar ti? Si e se ka? E ke idenë. Të tërën, gjeografi kam qenë. Slava e di se ku është besoj. E di. Në Slovaki. Në Slovaki. Brenda. Të bëj një pyetje, kush I ngre këmbët në Bratislava? Are Ismet, tani. Tani mos bëna këto pyetje se jemi në emision serioze, po. Po më qenë se jemi në emision serioz, po pyes, kush I ngre këmbët në Bratislavë? Pa se më vjen edhe zona valla, si ta them. Më thuaj tash po ta kërkoj vet. Kush I ngre këmbët? Janë ato që dalin në Amsterdam atje tek ai bulevardi kujt, çfarë është ai? Ti po më thu se edhe ti s'marrë vesh një herë. Domethënë ti thuaj që ata që janë në Amsterdam, paradite I ngrenë këmbë në Amsterdam dhe shkojnë mas vite ngrenë ndaj në Bratislavë. Jo, janë homologët e atyre, Ismet. Kolegët. Atyre të Hollandës, të Amsterdamit, të dritat e kuqe, thu ti ngrenë këmbët në Bratislavë. Jo, në rast I veçantë, ke parasysh për person të veçantë që ti ngrej këmbët. Pa ka dhe kështu quhen eskorta ato. Çfarë quhen? Ato që janë raste të veçanta, që kanë çmime më të larta quhen eskorta. Po jo me raste të veçanta, kështu me çmime të larta, po ndonjë rast I veçantë që I njohin gjithë të vënë, ka emër, ka. Do jetë në një këngëtare nga këto të njohura dhe Ismet.
Të këngëtarët sikur s'ngrenë këmbët, ngrenë duart, kështu bërtasin. Se diu të ngrenë këmbët këto këngëtarët. Merret vesh tani ças bëhet vakie, na showbizi. Na showbizi të do jetë do jenë. Aty te showbizi se ke krejt gabim se personi i showbizit është, por është shumë i gjatë. I gjatë. Që ka burre? Ai që ngre këmbët bëhet i slab. Po çe dhe burrat ka filluar ngrenë këmbët e Ismet? Hajde ta shohim bashkë një burr të gjatë, të famshëm, që ngre këmbët në Bratislav. Ja valla. Qa bede? Nuk quhet shpifje, se ka postu video në vetë. Jo. Do thënë, i duket, e bukra motra vlezë, është se i duket një gjë ka që bukur, ka që po thuj regula, po qoj kam të Bratislav, po e filmoj dhe po ja shpëndaj shqiptare, shimi si jam unë, me kam për pjetë. Po më i dashi, me kam për pjetë, në fakt, gjithë kë popull ka kaq vite që është me kam për pjetë dhe... Mos e vazhdo, mos e vazhdo. Si shduket ky po tregon se si e ka popullin e vetë, si e ka me kam për pjetë dhe... Jeshtë në gjeti thua he. Me këto servile klysh që ka rreth e rrotull të rrahur, si puna e këtij që i shërben pak, ma nxjerr. Shikoj nga shëllë Shikoj e këtë foto. I klye i shkallët tani, thot. Këtajt bashkërisht. Kja është montaj. Kja është shpifje. Është montaj. Kja është montaj. Qere Ismet? Kja është montaj, po ama. Ne kemi faktet vërteta. Më të bëj një pyetje. Digje ku dallon ky lyshi i rrahur nga qeni katundi? Po qeni katundit është i egre Ismet, të vërsulet, nuk pyet shuaj. Bravo. Po lyshi i rrahur? Ai rrinë dis në shali shkreti, ri kështu struket ai edhe të dëgjon, ti thuash bena, i thua ulu. As kundërshton, as vrapon dot, as lysht e rrahur dhe qeni katundit. Shihni pak lysht e rrahur. Unë dalë një... do lysh shkallë, ti, personisht. Kriminalisht profesionisht që dhe vejtë e rogë, po dhe lysh shkallën e më që organizuar. Nga do ato shgaravina nuk do t'jenë në Kjo sheni katundit. Këtë lev ty. Klysht e rrahur, e di pse janë klysht rrahur? Janë klysht rrahur se nuk janë aty, në atë vend, me votën e popullit. Se vota e popullit e forcë pastaj. E bënd kthej fjalë. Për janë të mru. Nga mashkulli alfa, se tufave të qenve i prim një mashkull alfa, zakonisht. Ashtu është edhe. Dhe ky mashkulli alfa, se po të ishin me votën e popullit aty, do t'ishin goxha forcë me vetë. Do thoshin në një fjallë. Jam i votuar në vlla, nga sjell populli këtu, jo ti. Me gjithë këtë dhimbje, një fjalë po dëgjojmë shumë, që edhe duhet tjetë në fakt. Fjalën burg, kishim kohë që se kishim dëgjuar, kishte harruar akoma, masi u futën burg ato dritave, ato të ujit që spaguanin. Sikur ajo fjala burg paksa. Ka filluar dëgjohet prapë shive. Shive pak. Burg për këdo që dërton pas standarde, tani e mbrapa. Se ata që kanë ndërtuar më përpara s'ka gjë. Nuk ka problem. E di gjë, shiko. Majoranca ka deklaruar që gjatë 4 vjetëve të qeverisjes, Luzim Basha, ja ka fut gjumit. Kam dakord. Ka fjet gjumë Basha, pra duke fjet gjumë, s'ka Basha, s'ka dhënë as lajmë timit, që ka fjet gjumë. Ka pas kohë. Ka pas kohë, ka qenë gjumë, s'ka dhënë as lajmë timit. 16 vjet, letën e timit, në Tiranë i ka dhënë.
që është ministër dhe ky tjetri që është Jo, Ismet, jo. Jo, se kur erdhën ta thanë 0 leje ndërtimi, e kam gjuar unë vetë në veshtë e mia. Thanë, po sa në janë kokra s'bajnë, dëgjoj. Po durës, kush i ka dhënë këto 16 vjet leje të ndërtimi? Po ka qenë ai kryetari i bashkisë. Akullori janë. Po prandaj rrëshqiti qytetit, se kishte hyrë një akullore, akullore rrëshqet. Sa njerëz kemi parë që rrëshqasin, shkelin akullore rrëshqasin, ja. Një qytet shkelin një akullore dhe rrëshqiti i gjithi. I ku durës i gjithi, se rrëshqitin akullore. Burë këta për gjithë. Tani e mbrapa. Tani e mbrapa. Po tani e mbrapa, ta shte se lejta ndërtimit, se gjaj parë pyetet, më falë, të këto vendet ku s'lejohet të ndërtu. Kush i dha lejta ndërtimit? I kanë marrë vetë ata. Apo se të vëndë dojën në të paleja. Dojën paleja. Vëndë të paleja. Ska mundësia. Nese. Me gjithë, në gjithë këte situatë dramatike, ku njerëzit s'kanë bukë, ku njerëzit s'kanë i streku të fusin kokën, kryeministri si shtash, duke qenë se ka marrua Akademinë e Arteve dhe gjithë atë në Akademinë e Arteve din bëjnë nga 2-3 gjëra, pra janë piktor po bëjnë edhe humor, gjenë kohën me regjit bëjë edhe humor, dhe ti qaj hallin, për shembull, të merret me një, se në këte katrahur ka gjithfar fukarej, gjithfar njerëzish që kanë halle, probleme. Shikoj në njërin që kam hallin e tij. Qa të kanë bo? Ta kanë marrë gruën? Si ta kanë qënë golem gruën? Kanë marrë kanë shumë pa nga mu. Kanë marrë gruën pa të për ty? Po gruja pas ka më shumë menë se ty se ka shku në hotel. Merë ato buzin shko ke gruja, më kanë marrë gruën ma kanë qënë golem. Zot. Në këtë talët, o zot. Kam drejt talët, sepse gjitha i shkojnë që ka gjithë gjami këtë fale. Ati që i ka nikë 5 grash, kërë i thënë ka ikë gruja. I ka nikë 5, Allah, ku i banë përshnytja ti, se ka ikë ty një të thënë. Jetë e zi, që më sa thonë i shkutje. Jo, ka pa me mjekre dhe jashtë dukur si këshua. Jashtë dukur si hoqë, ka pa me shkru në nuske dhe po ma kështë ngërëm. Në s'ka rrugë tjetër. Nese, gjithë 4 hurë më në fund, Rama, kërministri, nëzore një figurë. Se gjatë gjithë kohës, nëzore një figurë në fund, bërë një takim, po shumë vonë, shikojnë një pak fotën. Shikojnë një pak. Të kam thirrur sepse është e domosdoshme të duket sikur po pyesim ekspertën. Dini kush është kjo zonja? E dini tashmë sepse është gjitha ekranin. Zonja Luljeta Bozo. Unë kam patur nderin e madh, fatin e madh, ta njoh personalisht dhe të ha buk nga durët e saj. Sepse me të birin kemi qenë në një kurs në Akademinë të Arteve. Është për gjithë ju që nuk e njihni tamam, është e ëma e Petri Bozos, regjizorit që ka vite, dekada tashmë, që bën Miss Albanian, Miss Universin, është e ëma Petrit, me qenë se kisha Petrin shok klase, 4 vjet, kemi ngrënë buk në përshpijat njëri tjetrit. Unë kam ngrënë nga duart e saja. Po ajo, do ta kemi të qartë, që është e vetmja në Shqipëri që ka titullin e lartë emeritus. është Luljeta Bozo. Sepse është Luljeta që vjen në një familje me tradit intelektuale. Sepse dhe ona e Luljeta, reduktorin që e din ishte një intelektuale që përnotet të seksioni i huaj i radios, i Radio Tiranës, lajmet e huaj. Është zonja e nderuar e Todi Bozos, regjisorit filmave, ishte drejtori i kinostudios, pra një familje intelektuale dhe artistash. Dhe Luljeta e meriton, ka gjithë jetën ka qenë dekane e inxhinierisë ndërtimit. E meriton që t'i dëgjohet, fali për shprehjen se sa është momenti për ta thënë, por kanë thënë plaku dëgjoja edhe gjithçka. Po jo sot. Luljeta ky kryeministri i nderuar, që kur ishte bërë kryetar bashkie, duhet ta kishte marrë atje dhe ta pyeste. Duhet ta kishte aty këshilltare. Po sot këshilltarët zakonisht janë oca goca me minifunde,
Shqiptarët, O ta goca me panallona. o ca goca me pantallona. Dhe nuk merrin ato që duhen. Veri vigjën me zorin e vjeta. Kryeministrit. Ne do t'ju gjithë juve na ofroni të ndihmë për pjesën e po bëjmë një paketë, domethënë si thua, të thjeshtë, standardesh të riparimit. Dhe për të edhe duam që t'i supervizionojmë së vetë. Në ato raste kur kompanitë duhet të marrin përsipër që t'i riparojnë dëmet që kanë krijuar, gjithsesi ne të supervizionojmë vetë. Dhe nëse do të ndihmojnë të proces, jeni një burim sigurie më shumë për njerëzit. Është shumë vonë. Zonja Lulieta duhet ishte thirrur me kohë. Tani i thonë shqiptarët mas pilafit. Po pse Ismet, edhe ka këshilltarët nga 20 vjeç, nga 15, nga 18 vjeç. Në 20 vjeç kemi ministrat, këshilltarët do t'i marrin nga 12, them unë. Po prandaj 20 vjeç i bëj ministra. Këshilltarët do t'jenë më të ri, do t'jenë 2-13 vjeça. Sa mbarojnë klasën e 5, e kupton? Ose 7-18 vjeçe, 20 vjeçe, do t'jenë... Që është mosha që jeta avan për të dhënë këshilla. Aha, pra. Do t'i nxjerr, për shembull, se na janë fa syt për Elisën, e di? E kishte qunë Holland, më bu. Jo, se më të t'i shkupton, jo atje në Holland ku the ati që fare, Në vend tjetër. Jo, ishte para ca ditësh se më nisën video në Den Haag, po kërkote zi. Po më thonin shqiptarë që kishin qu video, Ismet janë bërë si jetë gjithë lypin këtu. Nga ata që bëjnë muzikë me kitarë, kështu edhe presin që t'y hedhin. Kështu me erdi e thënë nga i, sepse është shprehje që nuk duhet përdorë. Është pasha raciste që shprehje, po që kështu përdorë. Janë bërë në kuptimin që... Ore kujdesere, falje për një shprehje të gabuar. Megjithatë, unë mendoj që kryeministri tashmë e ka marrë seriozisht dhe me nga gjitha provat që kemi, mendoj se do e zgjidhë. Po pa tjetër. Kuta dhe një re, e ka shtri hartën e Shqipërisë aty është. Dhe aty ku ai vë gishtin, aty do shkëtoj një herë mirë. Po inshallah. Jeni pak full screen. Full screen, po me atë gishtin kam frikë në vla. Duke qikë si kete. Ashtu si që ka vu gishtin ky, unë kam frikë që do bëhet mire më mirë situata. Pakten një këshill, vajni dorën mrapa, gjithsesi. Gjithsesi unë mendoj një këshill, nuk humbi gjo, pse e bani dorën mrapa nuk humbi asi. Pa legët. Këtë orët e para mas tragjedis, po ndërvinin me duar, more, nuk kishin një qenë. Një qenë. Edhe një qenë që kishim u delu me grupin e Tahirit. Edhe një qenë që kishim, Gjate, pas deklaratave të ish kryetarit të emergjencave, drejtorit të emergjencave, Shemsi Premçi, që ne nuk kemi asnjë qenë kërkim shpëtimit, asnjë, megjithëse ka fondë 1,2 milion ishin. 1,2 milion. Mas këtyre deklaratave, policia kanë nxjerrë një qenë. Policia shtetit, Brandi, heroj me 4 putre e policisë, zbuloi persona të gjallë në rënojat e 6 kafshit në Durrës. Brandi është heroj me 4 putre e policisë shtetit. Vendodhja ku kërkonte për persona të mbetur në rënojat e pallatit 6 katësh në Durrës, goditur nga tërmeti, pas ditëris së 6 nëntorit, teksa u ndërprerën punimet me mjete të rënda dhe u fikën, por ka diçka. Më nxjeni pjesën tjetër, foton, ja. Ky nuk ishte misioni i parë i Brandit, pasi ai është përdorur për kërkimin e njerëzve të gjallë në rënoja, edhe në shërbimet e tjera më herët, në Shkodër e Tiranë. Se pas ka rënë 2-3 tërmetet të tjera? Pra, se në Shkodër ka rënë 79-ën. Kurdo? 79-ën ka rënë në Shkodër. Që i bje që nëse kjo është përdorur në Shkodër, një vjeç ka rënë, një pas një. Sot i bje tjetë 20 vjetë e qenë. Se rronjë qenë,
15 vjetë më sa di unë si veteriner si jam. Qatë policisë din gjithmonë diçka ma shumë, ta na din edhe sa luge piru i kena në shtivla. Pa dhe këta duhet din ma shumë se unë si veteriner, se qeni 15-18 vjetë maksimumi. Ose më shpirit policisë, në Shkodër e në Tirana është përdorë për tërmet në Shkodër, 7-9 gara, edhe sot i din 20 vjetë, që duhet jetë ja 20-21 vjetë. Që atyre kemi pasur shkollën e qenve, ne isme? Atyre, ka pas shkej që shkejme të të dhimi është busi kërës ma murë sot menjen, sepse këj mund tjetë qenë i trajnum për me gjire eksploziv, qenë droge të kashnik nja, për droge, për... Po për ta që të i në taj drejtori, more jo unë, a i shenë si pem që drejtori i emergjensave deklaroj publikisht televizion, që nuk ka një qenë të... Pa ku di gjatë drejtori e isme më ka përkota? Marën dhe shtamam, po kojmë lajmet arabe, qatë në thojnë ata prej arabijës. Të marrë vjesht ta ma fare? Ta marrë vjesht ta ma? Marrën vjesht ta ma arabisht, se nga Shqipë po merë nga vjesht një njëri tjetër, në hajtë ja fusim arabisht. Sa të të Assalamu alaikum e rahmetullah e merhaba u elhabili të televizion arabije. Dhe Albaniye dünya kâmet elhabilu elhase çok kalabalık. Gele vezir büyük, çok büyük vezir Ramhan bin Hamud elhabiluali ekleblual hessekla ekvadi per sünnetlek. Her dünya kâmet Albaniye, bütün dünya hücum millet Albaniye gıldı. Yazek millet, kopuk millet, kefli millet. Belhas kleblehi elheble dayak insan esander lehay elhas gluali bilha ablue ingjineri aglua bibdella. Kena vërejtë shkasin e tretë banimit në 4 anë të orë, majtë se janë në shopë. Dhe kena sjellë një grup tjetër për me verifikuar na duhet ekspertizë më specializuar sepse γιατί σε οργανιστικές. Τι το πιέσαι. Σου που δεν σου πω. do të kam thënë. Τι το kush e ka? Kryetari. Po kryetari qartë. Në gjykimin ishte shumë e rrezikshme. Por para ti ka vë njerëzit. Jo xhabi ti. Ishte ty një xham, çfarë ty një xham të bari. Jo, është situata nuk është e mirë. Stop. Ne kena vërejtë. Jeni kujdes, nëse ka vetes inxhinier, hajde me në mirë për të. Esselamu alaikum e rahmetullah e gluahi e televizion arabije. Më e di kam nga bapë shtypin. Alejandro. Kush është në një personazh kështu telenovelash? Alejandro, si është? Alejandro more? Personazh telenovelash spanjolle ava. Po jo vlla, spanjoll. Shiko. Dayak insan. Dayak është druri ava. Insan e depsës, dayak e depsës. E depsës ai që të shtronë në dru. Kush të shtronë në dru? Policia ava. Exact. Alejandro i policisë. Kush është spanjoll të Alejandro? Lere se Sandri ava. Alejandro Leshi. Alejandro e mbani përshtypje më. I thë inxhinierit, ai është mësuar në kot merhumbit me ushtar rula, i kanë thënë dikur ushtarëve të ri, rula. Është mësuar me dhanë urdhra, kujton se ai djali aty ishte inxhinier. Dhe ky Alejandro Leshi, jo me bërtit dhe mos përhap panike, thot inxhinierit, inxhinieri bërë dhe një që kjo banes, po kush je ku Alejandro? Apo i gjetë edhe ati që është edhe mami, edhe agronom, edhe eskavatorist, edhe pompist, edhe elektricist, edhe ati gjatit. Edhe Alejandro e mure. Po kush është kjo sot? Kush dreshi jeti mure Alejandro? Se ti as nuk je votu, ti je mënum direkt aty. Alejandro. Leshi. Po s'përha panikë dhe i bërtet burit tuj. Po miri tha. Po nuk janë ushtarë tuj, mure njerëzit. Ti aty me taksat e mija ti me rogen dhe i ditërum vetëm me ndaj urt edhe me shërby. Me ndaj urt more, sus, edhe me shërby, se e merr rogen me taksat e mija, e tati. Edhe tati inxhinierit që mbrojnë jetën aty në njerëzve.
dhe që vendos inxhinieri ndërtimit se a banohet në pallat apo jo. Jo ti, kush je ti mo? Alejandro, ti je thjesht Alejandro Leshi. Në nxjerrë i thoi, nxjerrë, se ka plas me të rrjetet sociale, nxjerrë Alejandro në pak. Mos krijoni panik. Një plasani që e vogël. Është logjika e Alejandro. Kjo është logjika e Alejandro. Tamë në qenë se kjo është logjika e Alejandro. Dhe këtu e mbyllim me shtetin. Edhe me humorin se unë falenderoj sponsorin tonë Upcom dhe Ujë Lajthiza që bëjnë mund realizimin e naku dhe tani pas. Prap me Alejandro, ne? Sepse ka rrugë aty Alejandro sa çon njerëz në rëndy qytetar në rrugë në Tiranë. I zoj si Adriana Kalaja. E Aleancës për shtetin e teatrit. 30 sekonda publicitet dhe kthehena në zonin Adriana Kalaja, që na pret. Dhe ashtu atë. Publicitet. Botra dhe vëzë u këtyen nga publicitet, ju sa që vetëm 30 sekonda publicitet dhe unë e mbaj fjallën, si gjithmonë e mbaj fjallën. Me të atë duhet të falenderoj dhe herë sponsorin tonë Upcom që më të mundë realizimin e Shkruajnatën dhe e lëmat gallatën e kryeministit dhe të kthehemi pak sa halleve dhe problematikës përditshme që e shohim lajme, por që e prekin më mirë se gjithë ata njerëzit që po sakrifikojnë, po rrinë për ditë. Dhe kush më mirë se Aleanca për mbrojtjen e teatrit dhe Adriana Kalaja. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhe në studiot e Zjarr Televizion dhe në emisionin Shkruaje në Akull. A i një lodhë këtë ditë? Realisht jemi lodhur, për të qenë të sinqert. Jemi lodhur shumë, po nga ana tjetër kemi marrë dhe një kënaqësi shumë të madhe, kur duke i prekur zonat nga më të largëta të Shqipërisë, kemi parë lot gëzimi në fytyrat e atyre njerëzve të cilët kishin qarë vuanin si pasojë e kësaj tragjedie. Dhe kur shef lot në sytë e njerëzve, po sidomos kur shef lot në sytë e fëmijëve, them se dhe ajo puna që kemi bërë, po thuajse 12 deri në 14 orë në ditë pa pushim, t'jep një kënaqësi të pafund. Adriana, për gjithë teleshikuesit duhet të sqaroj që përpara ca ditësh ndodhi një skandal ku ju nga teatri kombëtar, Adriana është një nga ato aktivistët e fuqishme të teatrit kombëtar, tentuat të shkonit për në shtëpi, nuk e di se ku, ju ndaloi policia dhe tentoi t'ju rrëmbente ose ju rrëmbeu me forcë. E të lutem regjia pak inserte ta shohim momentin sepse është bërë publik tashmë. Nëse mundet regjia. Ku po shkojmë? Në Borizan. Në Borizan. Ku po Kjo është një moment përshëndetje mbas, kjo është përpara, mbrapa? Kjo është një moment që ne po ishte momenti i paraditës që ne po hiknim në Borizan, pasi Aleanca për mbrojtjen e teatrit kishte vendosur që në fshatra të ndryshme, ky është momenti. Ky është momenti. Ky është zotëria, i cili para 3 orëve kishte ardhur në sheshin e teatrit. Dhe po. Në fakt unë edhe kur e shoh ndjej një farë këta që debatojnë me atë civilin. E heqim pak insertin regjia. E heqim pak insertin që ta diskutojmë kështu live. Dhe më thonë, ju kishim bllokuar rrugën me 2 makina. Jo, ta fillojmë që nga mëngjesi. Ne fillonim punën tonë rutinë në mëngjes. Realisht Aleanca për mbrojtjen e teatrit në këto 7 ditë ka treguar që është një institucion. E them me plot bindje, sepse ne kemi një numër të caktuar të antarëve, të cilët si pasojë angazhimeve nuk mund të rinë non-stop në teatr, por ne që nga data 17 korriku morëm vesh që teatrin do ta boshatisnin me efekt prishjen,
ne kemi vendosur të qëndrojmë në ruajt të tij 24 orë në 24 orë. Dhe në vazhdën e kësaj ideje që u dha nga një aktivist për të grumbulluar dhe shpërndar ndihma, ne kemi që në datën 26 në mëngjes dhe deri në moment që po flas me juve, ne grumbullonim ndihma dhe çdo mbasdite shpërndanim ndihma në të gjithë Shqipërinë. Dhe data e para 2 ditëve ishte në të njëjtën situatë, pra ditën e hënë në mëngjes, ne ishim në sheshin e teatrit, në një mesatar rreth 200 aktivistë, pasi kishte shumë student, kjo është edhe për të sensibilizuar njerëzit, student që mbasi nuk ishin dëgjuar fare që ne aty rinin për të mbrojtur teatrin, po ishin student të cilët aty kalonin ose dhe të drejtimeve të ndryshme në jetë, punonjës, avokat, inxhinier, të cilët kalonin rastësisht ose kalonin me qëllim për të sjellë ndihmë dhe ato duke parë se ne punonim një numër i kufizuar për të paketuar dhe për të ndarë ndihmë, na thonin mund qëndrojmë dhe ne. Dhe në ditën e dytë të kësaj situate ne kishim rreth 200 vet që punonin me një ndarje fantastike në për sektor, si një strukturë e mirëfill shtetërore, por që realisht ishim një strukturë që punonte mbi dëshirën tonë. Dhe në datë 2 në këtë situatë në mëngjes, ne pam që afrohet tek sheshi një makinë e mbushur me qese me ushqime dhe në bagazhin mbrapa qeset nga xhami ishin lehtësisht të dukshme. Në sediljen mbrapa pam që ishte mbushur me badanie. Dhe ne rastësisht menduam që kjo makinë po vjen tek teatri për të sjellë ndihmë, siç sillnin her pas here. Pam që makina nuk ndaloi tek teatri, futet tek ajo pjesa e ministrisë. Dhe në moment që ndalon aty, fillon dhe shkarkimi. Me thënë drejtën, fillojnë që kjo, se tash njerëzit edhe kanë frikë të afrohen. Unë mora guximin, u afrova, bëra videon, por krahas videos bëra dhe një pyetje punonjësit policisë, sepse shkarkimi po e bënin 2 civil. Dhe aty ishte edhe një punonjës policie i veshur dhe i thash pse ndihmat, sepse në qese kishte edhe një logo të një fondacioni që për etik nuk po e cilësoj sot. Dhe i them pse ndihmat që janë grumbulluar për t'i shkuar njerëzve në nevojë, shkarkohen tek dera e Ministrisë Brendshme. Polici i kapur si duke dhënë panik, më tha janë provë materiale. Unë i them prova materiale në çdo lloj mënyre nuk mund shkarkohet në Ministrinë e Brendshme, sepse për fatin tim të mirë dhe të keqin e atyre, unë jam avokat dhe e di se si merret dhe ku shkon prova materiale. Këtë video e publikon faqja e Aleancës, e publikoj dhe unë në faqen time, sepse nuk ishte asgjë, u bë virale. Dhe ne shkuam, sepse vetë Aleanca thash ka funksionuar si një strukturë e mirëfillt, vendosëm dhe një komision, nga që dha idenë për të vendosur kontenjer në familjet më të rrezikuara sipas nesh, sepse ne nuk, edhe të duam nuk mundemi dot, edhe nga ana financiare, që ne të përballojmë një sasi të madhe familjesh, por ne objektivi dhe qëllimi jonë ishte që ne të japim idenë, të japim sinjalin dhe nëse shteti ka bon sensus për ta ndjekur, ka shumë familje të cilët nuk mund të largohen as në hotel me 5 yje, as në një shtëpi të përkohshme, sepse sidomos zonat rurale janë shumë të lidhur me tokën dhe me baktin. Në këto kushte ne pam familje që realisht e them me dhimbje që në haurin ose si mund quhet ndryshe e baktive kishin vënd rasa dhe flinin. Pra posh ishte baktia, lart ishin njerëzit. Plus që kishin dhe tendencë që të fokusoni më shumë që kontenjeret të shkoni dhe në familje ku kishte shumë fëmijë. Dhe në moment që ne largohemi për në Borizan, kthehemi nga Borizana, më bie një telefonat me numrin 41 që unë e di që është ose e prokurorisë ose e policisë dhe më thotë jam oficer i policisë pranë drejtorisë policisë Tiranë dhe kërkoj të vish të na japësh disa shpjegime. I thash unë nuk mund t'jap shpjegime pa më thënë se për çfarë bëhet fjalë. Unë e kapa afërsisht.
Jo tha mirë është vish tuke drejtoria policisë, tha thjesht për ta dhënë disa sqarime. Unë thash sa po vi nga Borizana, po përgatitem të shkojmë në një fshat tjetër, nëse doni mund të vini, unë jam ke teatri. Policia kështu funksionon me telefon apo duhet me cilë shkres? Nuk funksionon. Dhe unë, duke qenë se e para unë e respektoj ligjin, e dyta unë i trëmbem ligjit, po nuk i trëmbem veprimeve të mia, unë i thash, unë për gjysmëore jam në sheshin e teatrit, mund të vini dhe mund të sqaroni nëse doni. Dhe e thash dhe me një tendencë tjetër, sepse dhe ky oficer i policisë mund të shikonte lehtësisht se ku isha unë në momentin që bëra videon, sepse ju e dini, është shumë afër. Okej, tha dhe ma mbylli telefonin, më mori prap mas 5 minutash, më tha, a do vini t'ju presa se ka ndodhur një ngjarje, do me thënë këto presionet e momentit që unë thash, ju a thash që nuk vi dhe unë jam tek teatri. Në moment që unë arrit te teatri, isha dhe me të nderuarin Mont Budina, mora në telefon zotrin dhe i thash, unë jam tek teatri, mund të vish në çdo lloj momenti. Unë nuk vi do të tha se jam i zënë me punë, tha do vi do një kolegja ime. Erdhën, një vajzë me ato zotrin që dilte aty në skenë, dhe në moment, në fakt ato, si duke të shpall zone rrezikshme nga pushteti teatri, nuk pranuan të futen në teatr, në hollin e jashtëm, pra në pjesën midis teatrit dhe ministrisë. Bëm një bisedë shumë normale, më thanë kemi armiqësisht. Unë nuk ju kam as miqat shok thash, dhe nuk e di për çfarë keni ardhur. Jo, nëse mundesh të vish në drejtorinë e policisë, të japësh disa shpjegime për videon. Pra ishte momenti i parë kur më thanë shpjegime për videon. Së pari thash unë video është shumë e qartë, dhe unë s'kam arsye pse të jap shpjegime. Së dyti thash unë ajo është institucion shtetëror dhe monitorohet 24/24 me kamera, ato na ruajnë ne me kamera, jo më institucionin e vet. Dhe e treta, në hyrje të këtij institucioni nuk ka ndonjë tabel që nuk lejohet foto ose filmimi, siç ka në disa institucione të rëndësisë veçantë, që unë nuk lejohen bëj as foto as filmime. Jo, tha, ne kemi ardhur, tha, nëse ti kërkon vullnetarisht të vish. Jo, thash, unë s'kam pse të vi vullnetarisht, por sa kohë që ju nuk më vini me një shkresë që për çfarë unë duhet vi të jap një deklaratë. U larguan me shumë korreksi, kjo ishte rreth orës 6, ne çdo natë, siç e dini dhe ju, bëjmë atë live-in e përnatshëm dhe me këtë rastin e tërmetit, ne dhe në çdo natë bënim dhe atë mbledhjen e punës ditore, një lloj planifikimi për të nesmen dhe një analizë të punës se ku ishin vërejtur pikat më të nxehta për të shpërndarë ndihmat ditën e djeshme të nesmen. Pasi realisht thash, nuk i them për statistik, por kishim në të gjithë telefonata tona nuk pushonin mesazhet, kërkesat për ndihmë dhe aty nuk pushonin njerëzit, mund të kenë mbi 20.000 njerëz, të cilët na besuan kursimet e tyre, veshjet e tyre, badaniet. Vetëm shuma kesh ka shkruar rreth 12 deri në 13 milion, sepse vazhdojnë të vjetra, vazhdojnë dhe mblidhen, dhe për këtë arsye ne këtë shumë kishim shumë të vështirë ta menaxhonim në kuptimin se dhe nuk ja ndanim dot familjeve, dhe vendosëm që të porosisim 6 kontenjer dhe të paktën të japim atë shembullin që duhet ndjekur nga institucionet zyrtare. Në këto kushte mbaroi dhe live, mbaroi dhe mbledhja në 9:30 të darkës, sepse isha qenë 8 mëngjesit jashtë familjes, edhe unë nisem për të bashkuar me familjen time. Sa po dal nga sheshi i teatrit, afrohem, po isha në makinën time, po shkoja për të marrë kthesën tek qendra tregtare që të mos sa përmendim. Mbrapa me kisha një makinë normale, civile, dhe mbas makinës civile ishte një makinë policie, por nuk dyshova për asgjë. Në moment makina policisë parakalon, më del përpara dhe më pret rrugën. Me thënë drejtën aty u shtanga, mbylla dyert e makinës, sepse përpos faktit nuk jam nga njerëzit që kam frikë, por jemi dëshmitar të asaj që në Shqipëri njerëzit janë rrëmbyer me persona kriminal të cilët kanë blerë një uniform policia.
kemi raste pa fund. Po jo, kohët e fundit, aty ku ka rënë termet në Mamuras, 3 me uniform policie, i hyn një plakë në shtëpi dhe i vodhen kasaforte. Ashtu. Kemi rastin e Shkruajës. Personi doli nga kafja, personat me uniform policie thanë do vish t'i japësh një deklarat dhe ai sot e kësaj dite nuk gjendet. 19 vet vetëm për këtë vit në qytetin e Vlorës. Aty ku kryeministri ka kandidaturën e vet, ka marrë mandatin. Pra, ne jetojmë këtu ku nuk di që se si mund shkosh ti me një fjalë ose me një telefonat që të thot polici. Unë fakt nuk pranova të hap derën e makinës, e hapa pak xhamin dhe i thash ç'a kërkoni? Ju kërkojmë thot t'ju çojmë në komisariat që ta jepni një deklarat. Tash unë e diskutova sepse ishin po të njëjtët civil, ishin shtuar dhe 2, po ishin të njëjtët që ishin edhe tek sheshi. I thash, unë ju thash që nuk kam pse t'jap deklarat, aq më tepër që ju nuk më jepni një dokument zyrtar se kush është arsyeja që ju do të më shoqëroni në komisariat. Megjithatë, thash unë do flas me avokatin sepse megjithëse unë jam avokate, më lindet drejta që unë të marr një avokat. Në fakt unë nuk fola me avokatin, por ish vërtetës, unë lajmërova Alancën për mbrojtjen e teatrit dhe në moment ky zotëria që u soll shumë i qytetëruar në shesh, më thot hapi xhamin, flasim si njerëz. Në këtë moment vjen kjo policia e veshur me uniform dhe më thot mos kundërshtohet se do të rëndohen akuzat, pra unë pas kam pasur akuzën, por tani do më shtohej dhe kjo kundërshtimi i forcave të rendit. Dhe unë hapa pak më tepër se ç'duhet, në fakt. Ky civili fu dorën në makinën time, që kjo është vepër penale, sepse atit nuk i lejohet bëjë veprime aktive. Më hap derën e makinës dhe në moment vinë 4 policët e veshur, pra femra me 3 djemt e tjerë dhe realisht më kanë tërhequr zvarr për të më futur në makinën e policisë. Do me thënë, ora ishte 9:30 e darkës për të mendosh që ajo rrugë kishte shumë kalimtar, mjete që kalonin dhe këto nuk stepen para asgjëje se për çfarë po e bënin këtë veprim. Në moment që po më tentonin, thash më tërhoqën zvarr nga makina, në fund të rrugës, do me thënë aty ku tani është KLSH-ja, dëgjoj që bërtiste dikush, ktheva kokën dhe në fakt me thënë të drejtën më mora fort, se pash 2 aktivist. Neritani do të Jo, i përshëndes, nuk ishte Neritani po vinte më mbrapa, ishte Bert Budina me visin, dhe bërtiti visi momentin e parë, nga natyra i bërtet gjithmonë, pa aty ishte ulërim më shumë se bërtitur, dhe aty mora fort, sepse ishte momenti që po më fustin në makinë, dhe prandaj ajo pjesë nuk është e filmuar, vura këmbën tek makina, dhe nuk i lejova ato, dhe në moment që bërtet dhe Berdi dhe ato gja ishin afruar, edhe policët në fakt u trëmbën për momentin, vinë edhe më shpëtojnë, këto të 2, por në të njëjtën kohë tani erdhi dhe grupi tjetër. Dhe problemi është se nuk është se ne ishim ose miqtë e mi. Unë realisht gjithmonë i kam konsideruar si familjen time, se më shumë kohë po kalojmë ke teatri sepse në për familje, po atë natë realisht i kam konsideruar 100% familjen time, sepse më shpëtuan nga një rrëmbim. Pra unë po rrëmbesha nga forcat e rendit dhe pikësynimi ishte që të më merrnin telefonin dhe me mjetet IT-s të fshinin videon. Ky ishte gjithë problemi. Dhe pastaj mund të akuzohesha sepse akuza e parë që doli në media, se kjo është dhe më qesharake pastaj që SHQB-ja më bën akuz mua dhe ati kolegu tim, Ergjys Mërtirit, sepse ai bëri fotot. Por qesharakja është që Ergjysi as telefonat nuk u bë. Sepse nga fotot asgjë nuk dilte qartë. Fotot pa videon nuk fliste fare. Dhe ato u morën me mua, sepse tek video ishte qartë çfarë po ndodhte. Aq më shumë që ne as nuk akuzuam njëri, pra as shpifje nuk ishte, unë thjesht bëra një pyetje. Pse ndihmat shkarkohen në Ministrinë e Brendshme? Dhe sot e kësaj dite nuk ka, jo vetëm që nuk ka akuz, po sot e kësaj dite nuk ka asnjë sqarim nga Ministria e Rendit, po.
as për dhunën, avokate keni bërë denuncim për gjithë këtë ndodhi? Unë po përgatis një kallëzim penal. Po. Për të qenë sinqert. Jeni brenda fateve? Po, për të qenë sinqert, unë kam vënë realisht, përpara se të merresha me problemin tim personal, unë kam vënë ato familje që vëpresin. Kuptoj. Sepse që të bësh një kallëzim penal, që të pretendosh që të fitosh çështjen, duhet ulesh dhe të bësh një me bazë ligjore, me argumenta, me prova, që nesër pas nesër ti mos dështosh në gjykat. Unë i kam të gjithë provat dhe kam shumë të sigurt fitoren në gjykat, por unë kam zgjedhur që këto ditë të çoj deri në fund amanetin e qytetarëve të Tiranës, të Shqipërisë, të Kosovës, të Maqedonisë, të cilët na i kanë besuar në ndihmat. Si spjegoni gjithë këtë besim tek Aleanca për mbrojtjen e teatrit? Do të thonë shumë njerëz, unë veroj shumë, e para punës do të shërojmë diçka motra vëllezër që kam bindjen që ju që i përkesni shoqërisë civile, nuk hyni tek ato shoqëritë civile që subvencionohen nga Sorosi, nga të tjerë. Në fakt, termi shoqëri civile në Shqipëri është i keq përdorur. Prandaj. Dhe unë refuzoj të jem pjesë e shoqërisë civile. Refuzoj. Unë jam një qytetare e thjesht e këtij vendi. Dhe po t'jap profesionin që unë kam. E shoqërisë civile. Sepse shoqëria civile zgjidhet me listë nga kryeministri. Po të marr vetëm një rast jashtë kësaj historie. Erdhi Komisioni i Venecias për çështjen e presidentit. Po. E mbani mend. Dhe thuaj, takimin e fundit Komisioni i Venecias e bën me shoqërinë civile. Kush i përzjodhi? Kush ishin? Ka në përgjigje? Është ajo. Tani, unë jam shumë e sigurt. Është kam bjemi në Çuçi ajo, si e ka Fico? Fico po. Po. Ai e ka Çuçi. I bën listat. Po nuk i bën ajo. Ajo thjesht i meraton, i bën kryeministri. I bën kryeministri. Po, dhe duket edhe certifikatën, po desha ti është antar i shoqërisë civile, do të bësh kërkesë. Komisioni është në kryeministri. Pra, nëse dëgjon që shoqëria civile shkon ke kryeministri, ke tjetri, kush ishte tjetër? Pse na e dhanë ne? Është shumë e rëndësishme që njerëzit ta kuptojnë. Në atë tryezën e turpshme të rindërtimit, nuk ishte e ftuar vetëm Aleanca. Ka shumë domethënie kjo. Kryeministri e di shumë mirë që Aleanca nuk pranon të bëhet pis nëpërmjet veprimeve të kësaj qeverie. Nga ana tjetër, ju e shikoni profesionin tim. Unë jam avokate dhe eksperte kontabël. Kam në lidhje të drejt për drejt me teatrin? Fare. Atëhere, njerëzit thojnë, kur kjo zonjë nuk rri aty 24 orë, as për të mbrojtur punën, vendin e punës, as për të mbrojtur shtëpinë e vet, as tek nëna vet, as tek motra vet. Pra, unë rri aty për të mbrojtur një vepër të artit dhe të kulturës. Kjo i bind njerëzit që edhe po të më japi atë pensionin e vet, do t'i shkojnë në destinacion. Dhe kjo ka qenë tendenca. A e dini që ne kemi ndeshur edhe me rezistencë nga forcat e rendit? Për të mos na lënë, po. Për të mos na lënë. Për të mos ndihmu njerëzit. Po, për të mos na lënë të shkojmë në kampin e Thumanës, në kampin e Durrësit. Po pse? Me çfarë argument? Kur shkuam në Laç i kemi rënë nga rruga Vjetër. Pse? Sepse ky pushtet, do që edhe atë ndihmën, edhe kur ti je duke dhënë shpirt, t'ja dish përnder këtij pushteti, pavarësisht se ajo ndihmë jepet nga qytetarët. Do me thënë, ai kryetari i bashkisë që i ka lënë ato në qell të hapur, që akoma dhe sot e kësaj dite ishim në Bupshja, unë tani po vim nga Bupshi, unë ju mora në telefon dhe u thash, jam në mazhe të Bupshqit. Njerëzit që akoma dhe sot kësaj dite nuk kanë pa asnjë institucion shtetëror. Dhe ajo nëna na puste duart dhe unë i thash nuk janë ndihmat tona. Janë ndihmat e qytetarëve shqiptar, kudo që ndodhen. Nga ana tjetër, një njeri që vinte nga Prishtina, biznesmen apo individ, nuk e kishte më të lehtë të ndalonte në Thuman, ai zgjodhi të vinte tek teatri kombëtar. Sepse teatri, Aleanca për mbrojtjen e teatrit,
ka krijuar këtë besim të jashtëzakonshëm, që ne nuk kemi asnjë lloj interesi. Ne po mbrojmë teatrin, se duke mbrojtur teatrin, mbrojmë historinë, kujtesën, artin, kulturën, mbi të gjitha, mbrojmë Shqipërinë nga një mega korrupsion. E tha bukur, po e mbrojmë Shqipërinë nga një mega korrupsion. Edhe në fakt është një problem që del, e kemi hasur edhe ne si televizion, e kanë hasur shumë të tjerë, që shumë njerëz marrin telefon dhe thonë, nuk kemi besim t'ja japim ndihmat qeverisë. Na thoni ku mund t'i çojmë. Dhe kështu, prandaj po funksionon Aleanca për mbrojtjen e teatrit, po funksionojnë disa shoqata, të cilat nuk janë as shoqata, se nuk janë pjesë e kësaj shoqërisë civile që është me lista. Siç është rasti, unë nuk e di a keni lidhje apo jo me Aulon Kalan, i cili po atje në Bubq, po gatun, po shpërndan. Sa po e vizituam dhe u kënaqëm pafund sepse shikonim që aty gatuhej. Nuk është problemi që ti tjetrit mund të çosh një pjatë të ngrohtë. Kur ti tjetrit i çon një pjatë të ngrohtë, ti i çon mbështetjen tënde. Ti i thua asaj familje, unë edhe kur flas tani jam shumë emocionuar, sepse ne dje montuam një kontenjer në Borizan. Dhe ato fëmijët lumturoheshin mbas një jave që nuk flinin gjumë, se kishin frikë të flinin gjumë. Dhe atyre i shkoi një çati. Ai djalli kollitej në ditën e parë, unë nuk e gjeta me koll. Ai djali gjatë javës së tërmetit u bë me koll. I merrej fryma nga kolla. Unë uroj që ai djali mbrëm të ketë fjetë gjumë, por zoti Ismet, unë mbrëm realisht kam fjetë gjumë e qetë, se thash një familje mori një çati mbi kokë dhe është në borrin e vet, është ke gjëja vet e gjallë, është ke prona vet. Nuk ikën me frikën se dikush do t'i hynë banes, se ai viçi, ajo lopa që është mjeti i jetesës, mund të ngordhi. E di çfarë ndeshëm sot në Bubq, aty ku vum kontenjerin e dytë, se sot e vum në Bubq kontenjerin e dytë. Ai djali tha, në moment që u ngrit ata që pash muret e shtëpisë të binin, kishte shkuar të hapte ahurin e lopëve. Të më shpëtonte lopa, tha. Dhe ai qante se lopa se kishte dalë. Kjo është e dhimbshme, dhe në atë vend 3 herë tha, më shhapur dera, dhe 3 herë kishte shku Aleanca për teatrin. Në atë familje. Dhe kudo në çdo cep të Shqipërisë, dhe kur s'kemi shkuar, se nuk mund unë nuk mund shkoj e zëm me ato miqtë e mi në çdo cep. Do shkoj një koleg tjetër, një koleg tjetër, një koleg tjetër. Në ato qeset që ne kemi çuar, kemi shkruar Aleanca për teatrin, jemi me ju duam fort, Zoti ju bekoft. Pra, nuk është thjesht ta çosh atë qesen. Ka patur një rritje të aktivizimit. Ky është, ja, unë këtë them, ky është gjithë problemi. Nuk mund të shosh vetëm një qese, sepse ai nuk ka nevojë për lëmosh. Ai pa atë qese se ka një varfëri të teskajshme. Tërmeti e nxori e zbuloi. Ai pa atë qese ishte edhe përpara një jave. Ai pa bukë ishte edhe para një jave. Por kur ti i çon atë qese me ushqime, ti thua unë jam me ty. Ai çlirohet nga gjithë ankthet, frikrat, pasigurit, se thot unë kam njerëzit me vete. Atjana, në gjithë të rrëfim të sinqert, se dallohen, të rishikusit të dallojnë, shqiptarët të dallojnë, a mund të përshkrush, me qenë se keni patur ka shumë njerëz që kanë sjellë, cila është ajo shtresa e popullsisë që po solidarizohet më shumë? Pa fund, dhe po të tërheq, sepse unë par dje isha në një moment që po pregatisnim të çonim kontenjerin e parë, dhe pash 2 gra në mosh që po më afroheshin. Njëra nga zonjat ishte mamaja e një aktivistes për mbrojtjen e teatrit. Besoj se zonjës tjetër nuk do t'i vi keq që unë t'ja përmend emrin. Zonja po heste me shkop. Dhe tha, unë kam marrë t'jap kontributin tim për ata njerëz që po vuajnë. U futëm tek holli i teatrit,
dhe pash një zonjë fisnike që i thash kush je? Sepse ne kemi bërë një listë për të qenë ne korrekt dhe transparent me njëri tjetri, edhe për atë që site një qese me ushqime se kaq kishte. Se ka pas shumë nga ata që sillnin dhe qesen e fundit. Pra ka pas shumë raste, zoti Ismet, ta jap me garanci maksimale që njerëzit që kanë kontribuar mund të jenë dhe më të varfër se njerëzit që kanë pritur ndihmë, por e kanë bërë vetëm për solidaritet. Dhe kjo zonja që erdhi që dha 40.000 lekë të reja ose 400.000 lekë të vjetra, ishte me pension. Nusja e djalit Mustafa Krujës. Një përshëndetje nga gjithë njerëz të televizion, për gjithë këta njerëz që po japin kontributin e tyre. Për të gjithë këta njerëz që po mbushin atë vakum të cilin mund ta themi me keqardhje që institucionet nuk po arrin ta mbushin dot. Si është situata? Më tha dhe një gjë tjetër. Dua të ndaloj kjo zonjë se më ka lënë bresa të mëdha. Me internim, tha, kam bjetuar me art, tha. Kur ndjesha keq, tha, ose dëgjoja këngë, ose këndoja këngë, tha, se më pëlqente Vaqezela, e madhja Vaqezela. Dhe tha, vetëm ju mund ta shpëtoni Shqipërinë, sepse po mbroni artin. Dhe ata njerëz kur shkojmë dhe ne i themi vim nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, ata lumturohen dy fish. Dhe nga do që hikim, njerëzit na thonë jemi me ju në mbrojtje të teatrit. Dje në Borizan na thanë, na merrni në telefon, ne do vim dhe në këmbë në Tiranë për të mbrojtur teatrin. Dhe kjo është gjëja më e madhe që mund të ekzistojë. Motra Vlezër, një falenderim i jashtëzakonshëm shkon për Aleancën për mbrojtjen e teatrit dhe për zorin Adriana Kalave. Ju falenderoj shumë për gjithë kontributin që po jep, jo vetëm për mbrojtjen e teatrit, por edhe për të gjendur pranë aty në banorëve në fatkeqësi që për fatkeq janë shumë dhe duhet të ketë disa si puna e Aleancës për teatrin që Shqipëria të mund ta kalojë këtë ngjarje kaq shumë të dhimbshme. Ju faleminderit ju që na ndiqni, falenderoj sponsorin tonë Apcom dhe Will Lajthiza që bëjnë mund realizimin e Shkruaje në Akull. Shkputemi për 30 sekonda publicitet dhe do të kthehemi me një zonjë tjetër, sepse janë edhe pasorat e pastërmetit. Është nevoja për atë ndihmën psikologjike. Pas pak në zonën në Ramale. Motra Vlezër, si që thash, do t'jemi në një të ftuare që kemi të dashur ta kemi, por edhe na duhet, e janë momentet që na duhet ti. Njëra male, njëra, një norma. Ne kemi pasur një studio në Shkruaje në televizion e kemi nevojë. Kemi nevojë se pas kësaj traume të madhe, të jashtëzakonshme që ndodh një herë, 40 vjet fiks që nga tërmeti i 79-s deri tashti, përveç nevojave imediate, se njerëzit dihet, janë në një gjendje katastrofike, po kemi nevojë edhe për një ndihmë psikologjike. Shumë njerëz kanë humbur të afërmit e tyre. Po edhe komshiun sikur po thjesht bashkombasin ta humbësh, nuk është gjë e vogël. Absolutisht. Ka një stres të jashtëzakonshëm. Sa e përgatitur është kjo qeveri për të dhënë ndihmën e duhur me psikolog, sepse më duket gjithçka ka ngelur në dorë të vullnetarëve. E vërteta është që situata na gjeti të papërgatitur dhe gjeti sigurisht shtetin totalisht dhe në një farë mënyrë ju bën një radiografi për të parë ku është realiteti dhe duke mos dashur të jap lajme të trishtueshme, pasi në këtë situatë nuk është mirë që psikologjikisht të luftojmë për të dhënë elementi negativ, mendoj që jemi përpara një situati që ende nuk po gjejmë zgjidhje. Pra sot është dita, në mos gaboj, e 9. Dhe në ditën e 9 presupozohej që disa mekanizma duhet ishin ngritur. Jemi përpara kësaj situate. E para kemi ngjarjen që ndodhi, 30 sekonda ku njeriu kaloi nuk arriti do të kaloj jetën e tij dhe ka qenë një 30 sekondësh që kuptoi se çfarë vlere ka jeta. E dyta, rënien e pallateve dhe vendeve ku në fund të ditës çdo njeri thotë shtëpi e dashura shtëpi dhe një pjesë e mirë e banorëve të Durrësit,
Thumanës, të Krujës, të Fushkrujës, të gjithë zonës deri në Laçe dhe në Lezhë e kam të vështirë për të ndënjur dhe për të parë se si do t'i vej jeta në vijim. E treta, qeveria pa përgatitur për të dhënë ndihmën humanitare dhe për të ndërtuar atë ekipin e emergjencave për të realizuar nevojat që ka. Dhe e katërta që quhet ajo pas trauma, pra jemi në ditën e 9 kur jemi pikërisht në momentin e pas traumës. Dhe pas trauma ka kapur disa kategori dhe shtresa. Ka kapur stresën e parë, që janë familjarët që janë të prekur, ka kapur shumë stresën e fëmijëve, të cilët normalisht ka nevojë për ndihmë të specializuar në këtë fushë. Ka kapur stresën e nënave, të cilat në një mënyrë apo në një tjetër e transmetojnë ke fëmijët e tyre dhe të baballarëve natyrisht, pra të prindërve. Ka kapur dhe stresën e mësuesve dhe jemi në një situatë që në momentin kur duhet të filloj tashmë shkolla, kemi një situatë kaotike paksa, për arsye se nuk po ndërtohet mekanizma të cilat duhet ta ndihmojnë që të zgjidhen këto probleme dhe që në një mënyrë apo në një tjetër ndihma që duhet të jepet pas traumës duhet të jetë e shtrirë në kohë dhe qeveria detyrimisht dhe urgjentisht duhet të mbledhë këshillin për të ndërtuar një mekanizëm mbrojtës me të gjithë nivelet e standardeve të punonjësve që janë në fushën e psikologjisë, të shkencave sociale, të punonjësve social dhe të vullnetarëve për të nxitur dhe për të ndërtuar një plan kombëtar veprimi. Siç duhet ta bëri planin kombëtar të veprimit për rastet e shërbimeve psikosociale, ashtu duhet bëhet dhe planin kombëtar të veprimit për rastet e situatave të shëndetit dhe të higjienës, sepse kemi të bëjmë me kategorinë e fëmijëve të vegjël, kemi të bëjmë me kategorinë e fëmijëve të porsalindur, kemi të bëjmë me mjediset ku kemi një grupim shumë të madh të qytetarëve dhe të familjarëve që janë në mjedise të mëdha dhe që kanë nevojë për një sistem shëndeti të dedikuar. Konkretisht domethënë. Konkretisht mund të se kështu edhe diçka duhet jemi të përpiqemi të jemi sa më të sinqert edhe me teleshikuesit edhe me veten spari. Nuk është një faj vetëm i kësaj qeverisje. A mund të themi që kemi 30 vjet, këto 30 vjet, këto lloj organizmash nuk kanë funksionuar. Nuk janë ngritë siç duhet. Sepse nuk ka për të harruar një deklaratë që kanë bërë ata që erdhën nga Italia, që thonë nëse nuk do shkonim ne nga Greqia, nga Zvicra, shqiptarët do vazhdonin të gërmonin me duar. Po. Pra, nuk kemi dhe me të vërtet që nuk kishin bërë gjë qeverit më përpara, ti kishin bërë ti. Po ama gjithë qeverit kanë një faj, që nuk ishin ngritur ata organizma. I dashur Ismet, s'dua të merrem fare me pjesën e fajit, dua të merrem me pjesën e zgjidhjes. Më pëlqen më shumë ta shoh në këtë qasje. Si mund zgjidhet konkretisht? Pse dua të merrem me pjesën e zgjidhjes? Në kohën kur kam qenë pjesë e të dy qeverive, kemi pasur situata përmbytjesh. Dhe t'jem banë shumë mend shumë mirë përmbytjet në zonën e Shkodrës, janë njësoj situata emergjenca si që janë edhe. Dhe atëhere shtabi i emergjencës u ndërtua, pra nuk është se nuk kemi pas eksperienca të mira. Kemi pas eksperienca shumë të mira që arritëm të përballonin situatat dhe që në momentin e parë u quajt situatë e jashtëzakonshme dhe u ndërtua niveli shtabit emergjencave dhe emergjencë do të thotë kur ti e shpall gjendjen emergjente, pra situatë emergjente, atë që kërkuam që të shpallet për dursin, që në fillim u shpall me shumë vonesë. Po, pse është e rëndësishme sepse vetë gjendja e emergjencës e detyron qeverinë që të ndërtojë mekanizmin dhe mekanizmi ndërtohet nga qendror në të gjitha nivelet më pas, duke futur edhe specialistët në lojë, domethënë është hera e parë mbas 30 vjetëve që për herë të parë ka 10 ditë që dalin inxhinierët e mrekullueshëm dhe specialistët e mirë dhe më në fund, ky popull i dashur po dëgjojmë disa specialistë që të flasin me gjuhën teknike dhe e kuptojnë shumë mirë. Do flasëm sepse e tham pjesën e parë të emisionit, po s'mund të rri pa përsërit, domethënë. Do e filloj fajin nga një mediat. Po e fus veten tek ato që edhe ne si media që më në fund mediat shqiptare hoqën dorë për një moment, se nuk kanë hek dorë, do vazhdojnë, ju garantoj, nga nxjerrja e shalve, e silikonit, e gjokseve, dhe nxorën profesoresht Luljeta Bozën. Po. E vetmja shkencëtare me titullin emeritus në Shqipëri. Mi po është shumë vonë, sepse tash janë, është vonë, duhet ishte marrë me kohë Luljeta Bozën. Sepse duhet që qeveria
të gjithë atë që quhet infrastrukturë dhe infrastrukturar unë quaj të gjithë universitetet dhe të gjithë profesoratin, ta kishe mbledhur e puna e parë që duhet bëj është të mbledhi Këshillin e të Urdhëve dhe Këshilli i të Urdhëve do të thotë për të gjitha sferat ku ka nevojë për të dhënë ndihmën e përnjëhershme. E dyta, ajo që unë do t'i bëja thirrje nëpërmjet medias tuaj është domosdoshmërisht dy ministrit, Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria e Arsimit, duhet urgjentisht të mbledhi Ministria e Arsimit Këshillin e kombëtar të prindërve, që është nevojë e domosdoshme për të ndërtuar planin dhe për të hartuar një plan dhe unë jam ata janë shpërndarë në për hotelin e për çadra. Nuk janë të shpërndarë në Tiranë mund t'i mbledhi shumë mirë Ministri i Arsimit, t'i thresi ata në tavolinë, jemi të gjithë të gatshëm t'i japim kontribut dhe të ndërtoj planin e veprimeve për të menaxhuar pas traumën, pas situatës që kemi. Se në momentin që fëmijët do të shkojnë në shkollë, është shumë e vështirë për të realizuar pritshmëritë e tua të edukimit në qoftë se ti e para nuk e mësuesit janë ti kesh të trajnuar dhe ti kesh kaluar fazën e parë të krizës së identitetit që ata kanë mësuar, se ti e di shumë mirë që në Durrës e gjithë popullata është e prekur. Në një formë apo në një tjetër. Atëherë detyrimisht kanë trauma në shtëpi. Kanë trauma, bravo, në shtëpitë e tyre janë vetë të traumatizuar dhe kanë detyrimisht nevojë. E dyta, duhet të ndihmojmë të ndërtojmë mekanizmat në çdo vatër apo në çdo qendër ku është mbledhur për të traumatizuar prindrit, pra për t'u bërë atyre një terapi në grup apo terapi individuale që të ndihmojnë fëmijët e tyre. E treta, për të ndërtuar një program të dedikuar që nuk ka shumë vështirësi, pra të gjithë universitetet që sot ne i kemi mund të mblidhen së bashku, të krijojnë duke patur një qendër që është Universiteti i Durrësit, i cili tashmë është në krye të gjithë procedurës, duke i dhënë përtej fazës së atyre që themi ndihmësit apo vullnetarët të cilët mund të jenë studentët apo pedagogët e tjerë apo të gjithë të ardhurit, duke i koordinuar dhe duke ndërtuar një plan që do të jetë një shtrirje afatgjatë. Çfarë ka ndodhur deri tani në realitetin që ne po prekim? Janë rreth 390 vullnetar apo rreth 320 psikolog, punonjës social që janë shtrirë në teren. Por problemi është që ende qeveria nuk po e bën të qartë dhe nuk po e bën transparente cilat janë problematikat, pra janë shtrirë njerëzit, ku janë shtrirë njerëzit, ku janë njerëzit, ku janë nevojat, që ti të shkosh të japësh kontributin tënd. Po duhet patjetër një qendër që të koordinojë të gjithë të lloj kontributi, se nëse ti nuk e koordinon, ka zona për shembull që ka prekur tërmeti, që ende nuk kanë shkuar, jo më për të parë për të vlerësuar shtëpitë apo mjediset, por nuk kanë shkuar as për të dhënë ndihmën e qenieve humane, dhe qeniet humane janë njerëzit që ka nevojë që me ta të komunikosh, ka nevojë që me ta të bisedosh, ka nevojë që me ta t'i kthesh në një gjendje normale dhe ta quajnë këtë situatë si një situatë që duhet të kaluar në partneritet me atë që quhet vullnetarizëm, se vullnetarizmi nuk është fjalë kështu, është një kontribut i drejt për drejt. Ne shqiptarë treguam që jemi shumë solidarë me njëri tjetrin. Absolutisht po. Pafund terren, janë ndihma pafund që po jepen, janë një falënderimi jashtëzakonshëm për gjithë bashkombësit tonë Kosovë që erdhen si kishin të komisionit zyrtar. Absolutisht po. Një përgjojnë që të gjithë të vullnetarë, duke se të kemi situatë, po shpesh po përndohen. Sepse është e nevojshme që mekanizmat që menaxhojmë, pra duhet të ketë një kokë. U fillua kjo gjë në mënyrë se cili dhe e kemi kokë kaq të madhe sa tash do na rregullojë edhe Europën. E pat videon? Jo. Me këm përpjet për mbi tavolinë, i shkon. Në fakt se i kam të gjata. Nuk ja zë tavolina poshtë, kam të vuri kam si për tavolinës. Njeriu do t'i përshtatet rrethana dhe ambientit kur nuk t'i zë tavolina këmbët poshtë, do t'i ngresh si për tavolinës. Kështu e filloi kryeministri jonë ditën si kryetari i OSBE-s, nëse e keni parë video, nuk e keni parë. Jo, nuk e kam parë. Do e shihni me të mbaruar emisioni, do ja dërgojmë edhe ne që ta shihni dhe të kënaqeni. Mos po bëhet e gjithë kjo, sepse ka pas shumë situata humori të krijuara me regji nga kryeministri. Mos po e bën që të shtensionoj, mos po bën edhe punën e psikologut.
Nuk e di, nëse ju e mendoni që ai po bën punën e psikologut, unë mendoj që në këtë situatë bën shumë gabrat. Unë mendoj ka një shprehje latini që është një shprehje shumë e bukur, që çdo gjë që e kalon masën kthehet në të kundërtën e saj. Sigurisht, edhe për kryeministrin, se ai njeri është, momenti i parë ka qenë shokus, për të gjithë ne ka qenë shokus, që të jemi të vërtetë dhe të sinqertë. Ne mos po përpiqet ta relaksoj gjën. Në momentin e dytë, frikrat e tia i ka kaluar këtë tjerë duke dashur që ta preki situatën. Në momentin e tretë, ati si pushtetit i ka thënë që ti zotëri duhet marrësh përgjegjësi tani sepse ndryshe nuk mban më ujë pilafi. Ajo që është shumë e rëndësishme se s'dua të merrem fare me kryeministrin, kryeministri le të vazhdoj punën e tij, unë dua të merrem me qytetarët dhe me atë shqetësim që un kam. Në telefonin tim kanë ardhur shumë kërkesa, sidomos nga prindrit të cilët kanë fëmijë të traumatizuar. Kanë ardhur shumë kërkesa sidomos nga gratë dhe kryefamiljarët dhe kryefamiljarët. Ja munduar që këto kërkesa... Ju jeni edhe pjesë e opozitës, ju si opozitë. Në rastin konkret se kam parë vetën opozitë, e kam parë si njeri veshur me petkun e pedagogut dhe me petkun e njeriut që dua të jap një kontribut. Ja munduar që t'ja çoj pikave të tyre të komunikimit, pra atyre që i kanë vendosur si në shtabin për t'i menaxhuar, ju kam çuar mesazhet, nuk janë përgjigjur, e kam quajtur që tashmë nuk dua të merrem me këtë histori, kam vendosur që nëpërmjet të gjithë kolegëve të mi... Pra nuk përgjigjen ata që janë... Jo, i kanë lexuar dhe i kanë lënë siç populli sin. Sin. Se kanë menduar... Ne nga një anë përtasim dhe themi, hajde një na jepni kontribute, dhe kur ja u japim kontributin, se kontributi vullnetar, i dashur Ismet nuk bëhet publik. Pra në qoftë se unë jap kontribute, unë dua dhe t'i bëj, sepse ndjej që jam pjesë e qytetarisë dhe pjesë me të vërtet për të ndihmuar dhe për t'ja u lehtësuar sadopak cili do që i kërkon ndihmë apo cili do që unë mendoj që mund t'i shërbej, që të jem në vëmendjen e atij apo nëse shteti për një arsye nuk e ka dhe këtë në vëmendje, unë ta çoj për ta koordinuar më mirë punën. Kam gjetur një mbështetje të jashtëzakonshme nga të gjithë pedagogët e universiteteve, publike dhe jo publike, dhe prandaj dua nëpërmjet televizionit tuaj të bëj me dije që është e nevojshme dhe domosdoshme dhe këtu po ja bëj thirrje publike të dy institucioneve përgjegjës janë Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria e Arsimit, që të marrin fatet në dorë të këtij kapitali human, që do të thotë të gjithë profesoratit, për të ndërtuar këtë mekanizmin që do të jetë mekanizëm afatgjatë. Pse është afatgjatë? Sepse trauma nuk kalon me një të rënd të lapsit. Pra, në qoftë se neve themi që do të filloj shkolla, pyetja e parë është dhe prindrit ma kanë për këtë pyetje. Si mund t'i çojmë neve fëmijët, a jemi ne të sigurt që për 1, 2, 3, 4 apo 20 ndërtesa që thuen janë... Sot po prishje shkolla e Bupqit, po rënohe sepse kishte dalë jashtë përdorimit. Ndërkohë që mos harrojmë që këtë shkolla janë ndërtuar tani, dhe që janë ndërtuar me standardet e fundit. Pa standardet e fundit janë standard fasad. Po, për këtë fakti se nuk dua të hykon kompleksit dhe konceptit se kush e ka tajnë, le të merret organet që janë për këtë punë, po dua të qëndroj ke problematika që është ndoshta më e rëndësishme se sa këto tjerat që secili duhet ta bëj hallkën e punës së tij. Është shumë e nevojshme që përpara se ditën e hënë fëmijët të shkojnë në shkolla, në këto zona duhet detyrimisht Ministria e Arsimit e ka detyrë t'ia u bëj me dije prindërve dhe t'ia bëj të certifikuar nga grupi që kanë bërë jo vetëm vëzhgimin, po dhe vlerësimin që shkolla është në rregull. Pra, jo vetëm shkolla, po janë dhe kopshet, sepse kemi një numër shumë të madh të fëmijëve dhe prindrit janë shumë të dyzuar se ku do t'i çojnë fëmijët dhe çfarë do bëhet me ta. Kopshtet private që janë pa fund. Ka shku njëri t'i shoh? Pikërisht, pra, e para gjë dhe në numrin e pakët të specialistëve që kemi, ose duhet që këto institucione të marrin kohë dhe ta menaxhojnë ndryshe procesin e mësimit. Unë jam që procesi mësimit filloj sa më parë, sepse duke u solidarizuar dhe duke u integruar me njëri tjetrin, fëmijët do ta kenë më të thjeshtë, por që ta kalojnë më të thjeshtë duhet patjetër, dhe kjo duhet jetë plan kombëtar, që të gjithë arsimtarët të kalojnë të paktën minimalisht në ditët në vijim, në një program të dedikuar për të bërë gjatë procesit të mësimit, pra edhe kur bën matematikën, edhe kur bën kimin, edhe kur bën biologjin, ai do t'i bëjë dhe një terapi fëmijëve apo maturantëve, sepse janë kap të gjithë fashën e grupë moshës, të cilët e kanë... Kush pret me e bë këtë punë?
institucioni dedikuar, ose nëse nuk e bëjnë dot ata, ne jemi të gjithë të gatshëm të japim kontributin ton. Prandaj thash të mblidhet këshilli kombëtar, këshilli, po e bëj thirrje që të mblidhemi dhe të ndajmë pra të ndahen institucione të shumë e rëndësishme Ismet, se cili duhet bëjmë mirë atë punë që ditë bëjmë mirë. Dhe janë të gatshëm të gjithë institucionet të japin kontributin e tyre për të dhënë produktin e tyre, sepse nëse ne do mundohemi që të vazhdojmë prapë me politikë fasade dhe të fshehim problemin, do t'ju them që problematika tërmeti më i madh që do ndihet më pas, do t'jetë tërmet më i rëndë, sepse do kapi fashën e fëmijëve, që tashmë ka kapur, do kapi fashën e familjarëve dhe nuk po flas për fashën e moshës së tretë, të cilët realisht Ministria e Shëndetësisë urgjentisht duhet marrë masat, pasi në zonat jo rurale, jo urbane, po rurale, pra në njësitë administrative në fshatrat që kemi thënë dikur, gjendja është katastrofike për arsyen e mënyrës se si porin kjo moshë e tretë në mjediset ku ata kanë pasur banimin, por tashmë nuk kanë asnjë gjë. Nëra duhet jemi qartë për diçka që në këto zonat rurale, situata shumë e vështirë për arsyen e thjeshtë se ata kanë edhe blegtorin. Pikërisht. Dhe ata nuk mund të largohen nëpër hotele. Pikërisht. Sepse edhe në qoftë se i cakton sujit, të njëra nga dhomat nuk mund të fusi lopen, ai. Në po atje në për ato çadra, në për fusha futbolli, në për kalqeto, ku dysheqet janë direkt në tokë. Me këtë ftohtë që ka filluar, me ato fëmijë vegjël dhe me ato pleqe, me ato të moshës tretë, në ato kushte mizerabël, a imagjinoni se çfarë bombe sociale mund të plas pas jo më pak se një muaj. Sepse njerëzit po durojnë, se po i thuhet prit, duro, se nuk bën gjitha prej herë, nuk bën me frymë shenjtë. Okej, thonë njerëzit, po presim, po durojnë. Po do durojnë edhe 2 javë. Do durojnë edhe i muaj. Po ç'a do ndodh prapa? Sepse nuk kanë asnjë gjatë sigurt dhe po vazhdojnë në ato kushte, po të na plasin smundjet, dhe ajo Ministri i Shëndetësisë, zojet e zoja, ti përballoj, duhet të shkosh atje ku janë ata. Qa mendon si mund zgjidhet kjo situatë? Unë mendoj... Se Ministria e Shëndetësisë thot check-upin se prekun, thot le të vazhdojmë, se kemi hallin e check-upit. A thunë se nuk ka problem që me shku njerëzit mi bëhen analicat vetë, si më tha. Unë mendoj që janë disa organizata të cilat po të bëhen bashkë dhe nën kujdesin apo në drejtimin e 2 ministrive përgjegjëse, mund të realizojnë shumë mirë këtë aksion kombëtar, që do ishte me një vlerë të jashtëzakonshme, ashtu siç është edhe vlera e shtëpisë. Pra janë 2 momente ku është një bumerang i madh. Momenti i parë i traumës psikosociale që ka ndodhur këtij populli, momenti i dytë i gjendjes shëndetësore që duhet të ruhemi nga virozat dhe nga situatat, sepse jemi në prag të dimrit, temperaturat janë ulur dhe gjendja është tetë e vështirë dhe mendoje veten Ismet, në qofse ti dhe unë me besën time dhe ti me fëmijët e tu, të jemi natën ku bie shiu, ku mundësit janë shumë të pakta, sepse realisht na gjeti të papërgatitur dhe ku patjetër çdo impakt do të jetë një impakt që do të krijojë problematike në shëndet, në shëndetin në përgjithësi dhe në shëndetin mendor. Atëherë, shumë e rëndësishme janë disa institucione, duke filluar që nga Save the Children, që dua ta falenderoj shumë, sepse i ka gjithë vullnetarët në terren, ke UNICEF-i, ke organizmat e OKB-s janë këtu pjesë, UNFPA-ja që merret me zhvillimin e popullsisë, në partneritet me institucionet e edukimit dhe të arsimit dhe të nivelit të universiteteve. Në qoftë se do thrasim një takim të madh me të gjithë aktorët që bëjnë punën në terren dhe me ata që mund të asistojnë në këtë punë, unë ja u garantoj që plani për të realizuar këtë gjë është jo vetëm shumë i thjeshtë, po është i drejt për drejt në shërbim për të shkuar si kapilar ke çdo qytetar. Dhe kjo do të ndihmonte gjën më të mirë për të shpërtuar atë që quhet traumën dhe ngrirjen që i ka ndodhur
kësaj popullate e cila me të vërtet tani ka një të vërtet shumë të madhe që bërtet, ulëret, dhe askush nuk duhet të mërzitet nëse bërtasin, ulëransin, akuzojnë, sepse janë pas traumës dhe janë sjellje të cilat në një mënyrë apo në një tjetër është e pamundur ta menaxhojnë dot veten e tyre se një ditë të bukur, mbas tërë viteve të jetës tyre, pa pritur ata u gjendën pa të ardhura, pa veshmbathje, pa shtëpi, pa asgjë, pa dokumenta dhe quhen e fillojnë nga viti zero. E di çdo me thënë ta fillosh nga viti zero? Kur tërë jetën tënde ke investuar pa fund për shtëpi dhe gjithë vëmendja është kthyer tani po sa herë kemi filluar nga viti zero? Ne shqiptarët në këto vite e kemi filluar shpesh nga viti zero. Megjithatë më frymëzove diçka. Më frymëzove diçka sepse kjo është një situatë e jashtëzakonshme, nuk është një situatë që mund të ndodhë shpesh. Dhe mu më kujtohet ajo koha që mos ardh kurrë e merhumit, kur vinte periudha pjekjes misrit, e korrjes misrit. Na bënin aksion gjithë shkollave me shku me korr misrit. Një ide. More, qenë gjenë që gjithë universitetet, mu 2 javë aksion duhet se s'duhet më shumë, dhe do ishin gjithë studentët të gatshëm kam iden, që 2 javë të prindej procesi mësimor, dhe të dalin të gjithë vullnetarë në terren. Qa i ndodhë, gjithë universitet, janë shumë studenta, sa janë, si dhe dini? Numri i kapaciteteve për të dhënë atë që quhet vullnetarizëm, se ne kemi kaluar edhe një ligj për vullnetarizmin, dhe pikërisht ligji i vullnetarizmit thot në situata emergjencash dhe në situata apo në situata traumatike për një vend, pjesa e vullnetarizmit duhet të jetë një vlerë shumë e madhe dhe studentët në qoftë se do shkojnë për të dhënë kontributin e tyre, çdo universitet, dhe këtu do të bëj propozimin e dytë, mund ta quanin si kredite për punën praktike të tyre dhe nuk ishte nevojë që ata të bënin shkencën e jashtëzakonshme mbas një terapie që duhet bërë këtyre dhe një trajnimi të vogël që duhet bërë. Gjithë psikologët dhe sociologët të punonësit socialë dhe të dalin në terren dhe të gjitha studentët shumë mirë mund t'ju quhet nesër kredit dhe ky kredit quhet vlerë në punën e tyre. Dhe kjo do ishte vlera më e madhe që ata mund të merrnin duke organizuar madje edhe me një grafik të monitoruar nga Këshilli Kombëtar i Prindërve që drejtohet nga institucioni i Ministrisë së Arsimit apo nga këshilli apo institucioni që mund të krijohet një institucion ad hoc pranë Universitetit të Durrësit, se dua ta falenderoj realisht Universitetin e Durrësit me gjithë traumën që ka kaluar, që sot ka rreth 230 student në terren dhe me gjithë që janë më të traumatizuar se të tjerët, kanë dhënë iniciativën e tyre dhe ndihmën e tyre dhe është momenti që të gjithë të bëhemi bashkë. Prandaj kam ardhur sot ke ju për t'i ftuar të gjithë, për të ulur bashkë dhe për të realizuar mundësinë e zgjidhjes së problemit. Asnjë problem nuk është pa zgjidhje. Në qoftë se flasim dhe kemi dëshirën e mirë për të dhënë kontribute, secili nga ne në kontributin në fushën e tij mund të japë kontribute shumë të mirë. Mund të mblidhet në Ministrinë e Ekonomisë, një këshill i ekonomistëve për të bërë menaxhimin e të gjithë të ardhurave dhe nuk ka nevojë për të bërë sikur. Mund të mblidhet pranë institucionit të arsimit, këshilla të cilat janë të ndërtuara, sepse janë organizma të ndërtuara, tani është momenti për të dhënë kontributin e tyre dhe jam e bindur që prindrit, mësuesit dhe studentët apo nxënësit janë të gatshëm të japin kontribute, sepse gjatë gjithë tyre nënditëve kam parë që njerëzit duan të japin kontributin, por nuk din ku të adresohen. Nuk duhet të japësh vetëm numrin për të thënë kërkoj emergjencën, por duhet të japësh numrin për të thënë kush është kontributor që të vi ta japi këtë ndihmë dhe të ndërtosh skuadrën dhe ekipin, të vësh njerëz aty në krye që besojnë që të zgjidhësh problemet dhe këto probleme të sjellësh rastet pozitive. Dhe një kërkesë kam për mediat, të japin emisione të dedikuara në këtë periudhë, pra në një moment të solidarizojnë bashkë, ashtu siç po bëjnë rast pas rasti dhe po tregojnë situata të vërteta dhe të pavërteta, jo për të bërë vetëm ballafaqime, por për të bërë transparencën, se në momentin kur ka transparencë, unë ja u garantoj që të gjithë janë të gatshëm të veprojnë, pasi nëse ti thua të vërtetën një fëmijë, ai fëmia është i gatshëm ta pranojë situatën. Nëse i thua të vërtetën një familjari, ai është i gatshëm ta pranojë këtë situatën. Por nëse ti thua që shiko se neve të kemi quar këtu, se ti nuk e pasur rastin për të bërë këtu,
ti s'ke të drejta fyesh sepse janë qytetarët barabartë dhe nuk ka mundësi vetëm në koncept ta thuash këtë gjë. Po shkojnë për hotele ku nuk do shkonin dot as për pushime. Ndoshta në kjo fjalë të dalë nga zyrtarët e shtetit. Po, dhe kjo e di pse vjen i dashur Ismet, në stresin që ata kanë se s'po menaxhojnë dot situatën, se situata nuk është e lehtë për të menaxhuar, dhe në pasiguritë që i kanë vetë, ju duket që në momentin kur ka rënë dakord me gjithë hotelerit që me të vërtet meritojnë një përgëzim dhe një vlerësim maksimal, atyre ju duket që bën zgjidhjen, kjo quhet zgjidhje emergjente. Po jo, ti tregojnë që janë dhurat, e ka detyrim shteti. Sepse buxheti i shtetit është i taksabakusëve, ja i këtyre qytetarëve që mbasi sakrifikuan të rjetën e tyre, tashmë gjenden në ditën e hallit. Po është detyrim social, ekonomik, shoqëror, qytetar dhe solidaritet, që secili nga ne të bëjmë më të mirën e mundshme dhe prandaj është shumë e rëndësishme që mediat gjatë gjithë kohës që japin emisione debate duhet ta ndryshojnë pak stilin. Dhe duhet fillojnë që gjërat i marrin pak më të thjeshta, të japin dhe zgjidhje të disa problemeve. Pra nëse këtu është një emision ku nëpërmjet black humor, humorit të zi, bëhet pak satirik dhe pak fshikullues, kur vjen momenti për të bërë disa zgjidhje, duhet hapin disa dritare që të zgjidhen problemet. Dhe zgjidhja fillon për të gjitha grup moshat, mund të jenë emisione të dedikuara për grup moshën nga 3 deri në 6 vjeç, mund të jenë emisione të dedikuara për grup moshën nga 6 deri në 12 vjeç, për adoleshencën, për prindrit, për moshën e tretë, dhe të gjitha këto janë në shërbim të drejt për drejt të përfitimit të qytetarit. Në zonat ku janë, sepse ne sot kemi vetëm numri i hoteleve dhe grumbullimeve që janë aty, ke mundësi të jashtëzakonshme që ti të punosh dhe të japësh jo vetëm punë kontributore, por të japësh dhe punë të vlerësuara, se me të vërtet sot në mëngjes, përpara se të vija ke ju, më merr një mike ime kolege dhe thot, e dua domosdoshmërisht të ta çoj nipin, thot ke një psikolog sepse është traumatizuar aq shumë sa që më thot që nëna nuk shkoj dot në tualet vetëm, nëna nuk flë dot në gjumë vetëm, nëna nuk ha dot bukë vetëm. Aq thasa e kam të nevojshme që ta çoj. Mbasi telefonova, më tha mua po e dua dhe pa pagesë, sepse nuk ka mundësi. Dhe unë e kuptoj që jemi vendosur midis dy pozicioneve, dakord. Psikologët po e japin këtë kontribut, po ndërkohë kanë edhe profesion me të cilin ata jetojnë. Atëherë detyrimisht në buxhetin e shtetit, në buxhetin e emergjencës, duhet ndarë një buxhet për këtë kategori, ose duhet futur institucioni e arsimit, i cili në procesin e mësimdhënies ta japi këtë shërbim të dedikuar, duke krijuar pranë kërkesa ose propozimi tret, duke krijuar pranë qendrave universitare që kanë punonjësit social dhe psikologët të krijojnë qendrën e terapisë. Dhe unë ja u garantoj që do jetë jo vetëm dyndje, po do jetë një ndihmë e jashtëzakonshme për këtë popullat. Prandaj kisha të nevojshme bashkëbisedimin sot me ju dhe me qytetarët, që të japim disa zgjidhje problemeve, se pasi fola me ata që janë kryet shtabit dhe nuk e dëgjuan këtë gjë, po e bëj tani nëpërmjet medias tuaj, për të thënë, miq të dashur, jo se ne nuk duam të japim kontribut, jo se shqiptarët nuk duan të japin kontribut, jo se shqiptarët duan që ta nxjerrin qeverinë e tyre që besojnë apo nuk besojnë lakuriq, por ne kemi nevojë që ta japim kontributin duke u bërë pjesë e zgjidhjes, jo pjesë e problemit. Dhe që të bëhesh pjesë e zgjidhjes, duhet të dish përse duhet kontributosh, duhet të dish kë duhet të ndihmosh dhe duhet të dish si të ndihmosh. Një apel ja u bëj të gjithë miqve gazetar, të cilët kanë qenë të jashtëzakonshëm dhe që nëpërmjet informacionit të tyre, shpeshherë informacioni për të dhënë të vërtetën ka krijuar edhe situata traumatike. Le të bëhemi bashkë tani dhe të japim emisione të dedikuara për kategoritë e traumave dhe si mund të kalohen, duke ftuar specialistët jo vetëm inxhinierët teknik, por dhe inxhinierët e shpirtrave, që janë psikologët dhe sociologët. Pasi në fund të ditës, nëse rregullojmë të çarën në një ndërtese, e çara e shpirtit do kohë që të rregullohet dhe frikrat duan shumë kohë që të menaxhohen. Më kujtohet i dashur Ismet që në një nga librat e fundit që kemi bërë me profesor Xhavdet Zekën, që dua ta falenderoj, ka qenë libri Të kesh frikë, është mirë apo keq. Dhe aty kuptuam që brenda subkonsciencës apo konsciencës së njeriu ekzistojnë rreth 96 frikra. Puna është si duhet
që njerëzve ju besojnë, pra individët që i besojnë, të bëhet pjesë e terapisë për të ndihmuar dhe për të hequr frikrat e tyre. Nëse ne do bëhemi bashkë, dhe unë ja u garantoj që në Republikën e Shqipërisë, po dhe për te Republikës së Shqipërisë, na kanë ardhur vëllezërit nga Kosova, nga Maqedonia, nga Italia, nga Greqia, nga Serbia dhe nga të gjitha vendet për të dhënë kontribute në fushën e terapisë dhe psikoterapisë pozitive. Nëse do bëhemi të gjithë bashkë, ja u garantoj që shenjat dhe traumat e tërmetit do të kalojnë shumë më shpejt se sa i mendojmë. Nëse do t'i fshehim problemet, nëse do të bëhemi pjesë e panikut, paniku do na zhvillohet dhe mos harroni, ata fëmijë që sot janë vegjël, kur të rriten mbas 10 vjetëve, dhe ne nuk e dim se kur do ta ndjejmë traumën tjetër të atyre kapriçove apo të situatave që natyra na i ofron për një shpagim të madh që i bën njeriut, që nuk e do natyrën, që e solli për të jetuar me natyrën, po që e prishën natyrën, që e përdosi natyrën, se kam dëgjuar sot dhe në 9 ditë të gjithë teknikët që kanë folur dhe kanë haruar një gjë për të thënë në Durrës, që Durrësi i dashur Ismet ka një hartë e cila është ndërtuar që mbas 92-shin, 93-shin me ndarje në 3 zona, me zonën A, me zonën B dhe me zonën C. Këtë e kam njohur atëherë kur bëja pjesë në një institut shumë të rëndësishëm që ishte i monumenteve të kulturës. Dhe aty kuptoja që nëse do merrje leje nuk kishe shans të ndërtoje në zonën A, po në zonën A janë ndërtuar pallate me nga 18 kate dhe janë të gjithë mëkatar. Për të vazhduar, atje nuk duhet të ndërtoje. Në zonën B duhet të ndërtoje deri në 3 kate dhe këta akoma nuk e marrin sot përsipër për ta bërë këtë gjë. Dhe në zonën C deri në 8 kate. Llogarite se çfarë masakre kemi bërë në natyrës dhe natyra na i shpërblen në këtë format. Unë e kam thënë që unë kam parë dhe ju do të keni parë raste fatkeqësisht ku një njeri shkel pa dashje një akullore dhe rrëshqet. Edhe bie. Ky ishte rasti i parë. Dhe shpresoj i fundit ku një qytet i tërë shkeli mbi një akullore. Dhe rrëshqiti. Ishte akulloria e Durrësit. Exuperia ka një libër shumë të bukur që thotë kujdes, rrezikje. Kjo është. Të falenderoj shumë. Dua ta mbyll vetëm me një mesazh. Miqtë e mi, frika është pjesë e jetës. Të gjithë kemi frikë nga e panjohura. Ne u përballëm me një të panjohur që në një moment të caktuar në 30 sekondra në tregoj që jeta është shumë e vlerë në qoftë se jetohet me dinjitet. Ndaj ju ftoj të gjithëve, ju që jeni pjesë e profesioneve që jeni në shërbim të njerëzve, të bëhemi bashkë për të kaluar këtë traumë sociale. Edhe unë falenderoj çdo shqiptar që ka dhënë çdo lloj kontributi, sa do të vogël dhe sa do maksimal. Falenderoj jashtëzakonisht Aleancën për mbrojtjen e teatrit dhe shumë shoqatat e tjera që janë përkushtuar me mishe me shpirt dhe po i kalojnë netet atje me të pastrehet, duke shërbyer vaktet ngrohta, duke u marrë me çdo lloj problemi që ka kjo shoqëri, që mjafti kemi pas problemet, po kjo e fundit na i bëri kapic. Falenderoj sponsorin ton Upcom, falenderoj Uilaj Thiza, ju falenderoj kaq kishte shkruaj në Akull për sonte, falenderoj Noren, falenderoj shumë Nora që ishe dhe për mesazhet që dhe. Unë t'ju falenderoj juve Ismet që jeni bërë një zë i rëndësishëm për të qetësuar shpirtrat e njerëzve. Falenderojmë shumë. Bashkë natën e mirë dhe një pafshim shprehje tjetër. Faleminderit, Mare. Natën e mirë.